Salute, dosta! Jen na kvíz od bevědne rolls, mas mýlové, a vždycky ho přeskomuť, lebo věděl, že kompos extrém obligíme, se nemůžu zpět svít šaka. Kompos obligíme extrémně škole, ale oddáš do na tom, věděl do na tom, jsme boni, oni jsou kompos na přilokláde, drejt mi kalzu, as no komilujte, što će taš aj čitaš kak na jedan pak i lirio gdje ur taš tabaj gdje vidio. Opa. Jela ško lirio. E, ako mi idej, a gdješ kak, a letom ka procent, no? Letom ka procent, no? O, gdješ kak. Por me dol vidio ma mirna, ja bom čita. Mi hanno il fac zone in lawyers se con po tash non men e la roba me regolo fuck off bro zai mi hanno il zone da me son sem pengai che shum zon sho che tash reisha fa roba fa la lawyers sco problemi zait i am bro e no la coia non si chi zait i bro i pori cash. A që i zonë, s'ka problem. A e 7 km anë i garë. 2-3 runde e jërë. Kështë që ma mërmenja me qitë garë kryet video. A dhe e këmë zonë që 3 gara janë me GTA. Edhe një garë tjetër, edhe një garë, edhe një video tjetër. Ashtë e mas kësaj. E jam me Noelin edhe me Paulin e me Leon jam parte. Që që mësë penal që jam dhem të full vetë me vejta me sen i mbo të dalë. Qaj gjosht i dola prej i dhejti, nice. E ma marrë majnë janë ashtë edhe se di po shka nesër. Sot ashtë e mërkur nesër ajtë. Po po. E nesër janë njësin tash më që është pëshem java e java tjetër. Ishala, se alos është të sigur. Ama që t'ja ku posë angazhimim jek dë një isha dë që si sejne. Ej, me, që shumë dhe. Ama që ka gol ka ka nice. Gol shumë e furt ka ka. Kuh, pa mdo mu mdo. Rank up, 76 mdo këtë vëmë në level. Are you fucking kidding me? Qysh e roka? Këta shkima, o, zëp. Ik në të onë, qëp. Si jam të lujt për vend parë? Jo e dini që nësë lujt për vend parë, po vetë që jam të lujt. Për qëtë, që qëtë? Që shbe që për, a, për të shumë ka nërë. A ma më dhe? Për funny. Oh, please. A, shumë. Bro, me qëve qëtë të bënë, be qëtë. Oh, zë. Oh, po mire unë vetë. Oh, po mire oj një unë. Oh, aqë. Ej, që një first person sa fuck. I dhejt i cash, i pejës të jam, para me nane. Kjo që gëta në lujt, ma ti ma që m'jam këtë kim nane. E kom li... E më bro. O problem me full është ka 15 minut pa nëll, fëllë jo, o problem, o bëbloka. 15-20 minut, edhe kur të pyt në 3 minut të në fulli në shkollë e po fulli 15 minut. Jau, ja, të jau, konë shumë. U konë dikon 18 minut, u konë, 18 minut, u konë, vedjot.
Todo o tempo eu vejo o meu GTA Pensa, com os corações. Com Gabu, diz cá. Ao chave o meu rei, catão, você cobra o bilhete. Cagabu, nia, tu vers me 40.000 subscribers, tu vers por chuque, que eu sou a game, eu ias. Onde me 400 sub, a 300, que eu já é. Qyqe një qitë vetë të përshëndesëve Albo Youtube. Nëse zgabë, jo Albi Youtube, jo Albo Albi Youtube. Ma nëse sheshtë dhe jo, mi ka bo dhe të suba Halal po. Falderi për suba. Gjithë këtë që e bëndë sopë shumë falderit. Mirë se vjenë kanal. Oh shit, va per sacha. Djema qëtash e posh, jo qëtash për prom mromje, e posh. Ku që qëtash YouTube e shbo e rap. Best personal. E theva rekordin personal 2.56. Mira. Edhe që kjo është rundi i fundit. Ma mërmenja që përbëjt nga një garë, se video të këtëm të dalë ka ashtë 10 minutë. Ja fut me një garë na, bashkë me juve. Qërë bro, i treti jam të dosh me dalë. Qëtu e kam njën gata. Pe, para me nëne i dhejti jëmë ka onën. Plus e kum nëllë komplet kejrën, kum hitë e settingsat, ja kum nëllë zonin lojës. Ta shëmë i 4-ti. I 3-ti jëmë të dosh me dollë. Pe i dhejti, para me nëllë. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. No. Qëkë më dullë, qëkë ka më ndollë, ma më nëja. Oh no bro! Why man, i pengsti. A e ca për të për dërë. Qëta. Qëti dalë. Ajde, ma ta onë, qëp. Tunnel. Fortnite në shtina o musht një orë, bro, një orë një update. A i kam janë kisha maru. Këm e di që ka 4000 GB update, po janë onë. Halo level, halo banon nëse ku morë, 4-2-3 janë dhe t'i pasë. Nënës, Fortnite, kejt ata të se dinën e pe Fortnite jam t'u tërhejt dhe më tonë. Spillu të allo, është u bon loje bajashme. Se më konë që është loj në regull okej, allo jo. Shë ja, pa hanë. Ciao Bonto. Hehe, 20 seconda, ma mille del pagare di mai rotto. Sper play match. Pauli Delta, shle hajde. Unë drejt në kalzu, unë u knoqa të luta dhe këta. Jam t'i bota gara të fort, a i kënë gjejt, na për tuba, na për... Pa u li tash del, sigur. Ti ajde, unë e sot jam qëllë.
Nimi e jo mërë 15,000 i 50, 15,000 i ku morë 15,000 dolarë në 1500. Në rrësa, i ka morë me një parë. Ishtë pak, sa i ka morë. Jo, bro. 15,000 euro i ka morë me një parë. Sa nërma, pe po me një, ta këshyrmi, shka po bojnë këta. Hajde me matora shkoj. Shukum që në motor është një garë 4-16 dhe mundët maksimum 15-10 16 jena të u bo full u mësh joining e 2 16-10 të u bo garë edhe kjo ka ka 5 pik edhe që ka bo duplë që edhe që ka garë ma mërmejnë adjo 5.80 km faljar. Oh. Edhe unë e kom luqë ashtu, që qëta shem të luqë me 15-10, 6-10. Unë e jo, unë e Fortnite, ju e kejtë e din Fortnite, edhe që shem të luqë ma. Fortnite pa mërën alo challenge atë javës vejt, javës pari kom të kryu. Edhe sot të manima për Fortnite. Nuk vjen palidhje me full, adhe qysh palidhje. Nuk vjen palidhje me full palidhje. Me shoh në video. Se Fortnite i ka lyp më atje. Qysh ka dal. E, adhe qtash, para kësaj video ma ka, ma ka bo këta motorin. Unë e këmdo shita me bar. Kjo ma ka qi qita. Unë e ma shu. Shka edhe shtu ka kapat, hajde. Hajde, continue. Shoj. Këta i kanë kejt kustan, bera. Shkajtë tonë? A, se stream së në bëjsh, atë vetë e kipo ma shumë se një urë së në bëjsh, a i stream 40 minutë, 30 minutë së në bëjsh, ma mirë bëj video. Së të kam ku, si po vjen gjash jo, po do të sa të përshë ajo me dalë, një kaj me luta për një sënë, së bëj stream. Kjo që video për një urë, ta fyjë një video, 40 minutë. Sa ta në rejtë, sa ta ditoj pa, mi marrë do të ku. Ko, të të më shri, merë, ko gjo ko me editu një video. Po është, është një mirë që në atë programin që një vjetë, në qatë program jam në. Ma, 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 please, mos me thuaj, bro. Edhe është që e këmë super menqë, qatë program tani. Ode, e këmë su, e këmë su dhe me thonë, a? Kosh, jenë ti prej e një vetit, ka të zaja, ato zaja. Osh.
Share Factory është nuk ka në le Fate nish 10-15 që ja kësha dhonë Gjoshe për me për kësi video me prej. Nuk ka shtë le. Në shdo popo. Aj tashti të vej vejnë këpëshe lull kejt mësë në ditë për gjande. Lull. Po edhe na qëtu me laptopa na vej. I përrej në rrish. No bro, no bro! Shush këtësaj ma torri! Ti këqër pol me rrët i gëta në ili e koli, unë i e koli më 4 vejtë dhe... Në ushme. Merë be vlejeve. Se shumë pëlluë. Ashtë një... Katë të thonë kesh, 4-5-0-0, ashtë dhe 5-0-0, silët. Getaja kur, zërme e mero, si loj përdu me thonë. Ka bo emën shumë, ka bo emën. Vej Fortnite i aja ka kalu, adha. Fortnite i aja ka kalu. Veç Getaja në kohë në vetë, dhej sa su konë Fortnite, Getaja në kohë në vetë, on top, o kohë, shadëni. Getaja Gjosh me dollë me Fortnite e me Kate, tip bash tip shur, me Fortnite e me Kate. Kush dënë shadojnë, letojnë, këtanë së në muhanë heq. E gëtë gëta 5 që i qiti pejtovë të kejti ka qiti, ka sa ka tukë. Përshëndes. Një onë në këm kalu edhe e sviralëve, pip pip. Pjap. Që shëm të ropi i mopi që 3 herë që kësa normal. Pjap, si lukman avdili i e Samirë. Bro, a bed, what the fuck? Shumë koka gorë, e mirë, po koka nalë dhe roka kollaj. Ma tori këcajka si gjorë, po në pak me një rotull me qupë këcajka. Se pas ka netrë shumë. Kë, që shë këcajnë me njerë. Kështë që nëse një 3 në këtë kanal në sërën e pasur. Subscribe së tash më së nëreqë edhe glitchi është mirë. Se ma përbora në shë e kibon dhe së ta ka një. Dhe dhe kanë rësuba për poshtë. Video ka, më me thonë. So së më ka një obligum që tjo. Jo në karakësa jo dhe ka pos video dhe të përdetë se live stream. Po live stream që një 2 ova 3 së më pas. Okej, bërbo, shëta që gjepja. Batari e low. Kjen shkja fundit. Ashtë e fundit? Ja, jo. Në shkja. Në mosh. Lopi i fundit. Ose round. Qysh të dani mundi. Lap. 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 Në këta lap duhet. Lap. Jo, left, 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 njëjtë. Si me thonë GTA, GTA, njëjtë, GTA i thujnë Amerikanë. Uri me ena njëjtë, t'i vej, t'i GTA i të thonë, GTA, GTA. Qatë fjollit e thonë. Spo dhe. Edhe më shtike me kejsh, që t'jo problema, e t'u në dënër këtu serios me dollë, oba vlogë. Hajde tash ku shokuj dëstor në ka mu qu. Tajda. Dhe zajnda. Po bro, mësum të japet që unë mero. Ashtë. Hajde një salt për juve. Ava këm plëturu e. Qëk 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 qëk.
ka, bro, kur ma shumë s'kum fluturu me motor. Atë s'kum të lujtë për kanë tonë, ka, no, veç kur që është chill. Se Fortnite s'fulluat. Am dole te jam i ciroki, vogël. Ah, çka e lav du, çka, shkoj për... për... Nice. Salo a du, ka kratë. A dhe nësën e lu. Çuk, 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 ata, ej, pe ho DNF, pe ho DNF, më rajde ma shpejt. I nënë t'ja. Bro, edhe 20 sekonda, du më hongër. Oh, shpejt. Ah, ja, e hongëna në DNF. Falemin derit zoti që s'ku në olën. Ja, la, la, la. E hongëna DNF, 15 sekonda, s'ma më me njësh. Ja, ja, s'me kry. Nënë. Nënë. Pejsh. Bro! No! Në sekund fundit këm upe. Hej, gjema. Tungë njerë e shimi vidin e radhës. Qëta shkem për në kërë.